Arejo gjithashtu ushqimin ose ëmbëlsirën e përgatitur me rastin e ditës së lindjes së personit familjes. Dhe arejohet festimi i ditës së xhumah. Kjo neve na çon në dy gjëra që duhen sqaruar. Koncepti i festës në Islam është i përkufizuar me festat që ka përcaktuar Zoti Xhelaluhu. Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami, këto janë festat e muslimanëve. Nuk ka fest tjetër në kalendarin islamik, përveç festës së rastit, siç është kush dasma, siç është kush përveç dasmës, kush mund të konsiderohet fest? Ëh? Kur bëhet akika, është fest? Është pa, nuk ka një ditë caktuar, pra nuk është akika bëhet vetëm me datën 1. Mund bëhet me 1, me 2, me 5, me 15, me 16, me 17, me 20, me 29, me 30, me 31, si ti bi. Pra është e përcaktume, po është e përcaktume nga feja. Mund tjetë e rastit, si që është apika, një ju t'i ndodhë një mirë bëj fest, në dhe njerëzit për gëzim, s'ka problem. I e ci puna marë, theri kur banë, është përnda njerëzit, s'ka problem. Si falëndrim për Allahun, e pa përcaktuar. Ndërsa e përcaktuar është, kush? Bajrami i madhë, Bajrami i vogël. Këto festat e tjera që bëjnë njerëzit, siç është rasti i festimit ditëlindjes për shembull, apo festime të tjera që mund të jenë, a bën që të jenë apo nuk bën që të jenë. Dietarët normalisht këtë tematikë kanë trajtuar vonë sepse nuk ka funksionuar më herët. Por po të lexosh në librat më të hershëm nuk e gjen këtë temë, sepse s'ka qenë kjo në traditën islame që të mendohej a lejohet festimi ditëlindjes apo jo. Si një ditë që unë falënderoj Zotin që kam lind, e si pasoj bëj i drek apo i dark apo the i dashur apo diçka tjetër. Për këtë arsye këtë si trajtim e gjejmë në librat e dietarëve të kësaj kohe ose hoxhallarët e kësaj kohe e trajtojnë këtë tematikë dhe ka për tyre që thonë nuk ka asnjë problem, sepse thonë është një mirësi e Zotit që Zoti nga sjell në këtë botë, e falënderoj Zotin. Dhe ka për tyre që thonë kjo nuk lejohet sepse futet tek festat e përcaktuara. Ka një ditë në vit që njëri e feston gjithmonë pa ndaluar. Dhe ajo fest përsëritet vazhdimisht. Dhe kjo më thot, nuk është thjesht një falënderim ndaj Zotit për ditën që ke lindur, po ti e ktheve në një fest. Dhe fest me kuptimin e fjalës fest në Islam janë vetëm dy. Kjo është çështje për cilën të gjithë dietarët e Islamit kanë rënë dakord. Kanë thënë ata të parët, ka hadith sakt, se pejgamberi Zotit sasem ka thënë për agjërimin e ditës hon, e agjëroj ditën e hon, sepse është dita kur unë kam lindur. E agjëroj ditën e hon, se është dita që unë kam lindur. Kanë thënë, ja, pejgamberi sasem e ka fistu ditëlindjen e ti, çdo të hon e agjëronte. Dhe ne i themi këti tipit, kur ke lindë vëlla, thotë unë kam lindur për ditë martë, agjëroj çdo të martë, do me festu. Javë për javë e marta agjërin. Do me e festu si që ka festu pejgamberi, apo do me e festu me tort me qiri. Torta me qiri nuk është tradita pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Si adhuroj, si e falenderoj të Zotin pejgamberi sasem për ditën që kishte lind, duke agjëru. Po unë prapë këtë nuk e them, po nëse të përdorim logikën në debatë. Atëherë themi dietarët e kësaj kohe kanë dhënë dy mendime për këtë çështje. Ka prej tyre që thonë nuk ka gjë sepse është një formë falëndërimi ndaj Zotit, por se këto që kanë thonë nuk kanë nënkuptuar festimin me ditëlindje me që i kanë thonë, thjesht një falë mund të jetë kurban, mund bëjë një vepër të mirë, mund mbledhin njerëzit, me këtë kuptim e kanë thënë. Po themi ky është gabim si mendim. Edhe pse ka prej hoxhallarëve dhe për dietarëve që thonë ky është gabim. Pse? Sepse këtë lloj forme falëndërimi ndaj Zotit nuk e ka bërë pejgamberi sa sa. Po mirë do të thotë pyetësi, po më agjëruat ditë për shembull. Kur kam lindur, un kam lindur me datën, po flas për veten time, tani me 20 prill. A dhe ozi më çdo 20 prill, themi jo. Pse? Po pejgamberi ka pas agjëru. Dakor, pra çka ka qenë ajo ditë? Ka qenë ditë e prëmtë. Agjëroi. Po e prëmtë s'lohet me agjëru vetëm. Shoqërohet me të njëjtën ose me të shtunën. A më çdo javë? Jo atë ditë vetëm se pejgamberi sa se nuk agjëroi,
vetëm ditën që kishte lindë dhe gjithë vitin rritë e boshim. Çdo të honë pejgamberi aqëram. Po prapë unë këtë nuk e këshilloj dhe nuk e them. Pse? Se po të ishte kjo punë se duhet bo fe dhe adhurim, e këshim bo sahabët këtë punë. Thojte Ebu Bekri, unë kam lindë për ditë tejtje, dhe agjërojte. Thojte Omer, unë kam lindë për ditë mërkurë, dhe agjërojte. Thojte tjetër që unë kam lindë për ditë martë, dhe agjërojte. Thojte tjetër unë kam lindë për ditë. Edhe e bojshin sahabët traditë. Nga kjo kuptohet, se nuk ka qenë qëllimi i lajmërimit që të bëhet fe për njerëzit. Po kjo është trajtim i veçantë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për mirësitë dhe begatitë të madhit Zot xhella xhelalu. Për mirësitë dhe begatitë të madhit Zot, sepse po të ishte kjo gjë që kishte për qëllim me u bosë si fe, çfarë kushtonte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që thoshte o njerëz, edhe ju në ditët që keni lindur, agjëroni javë për javë. Çfarë pengonte? Ose sahabët kur e ngjun pejgamberin që tha, unë pa agjëroj të honën sa është dita që kam lind, e kuptojshin këtë fjalë siç e kupton dikush sot tani ul këtu që un, thotë sahabët duke kuptuar këtë gjë. Ti je më i ditur për fjalët e pejgamberit sa sem dhe për qëllimet e pejgamberit sa sem se vetë shokët e tij. Ti je më i njohur për qëllimet e fjalëve të tij se Ebu Bekri, se Omeri, se Osmani, se Aliu, se Ubejdja, se Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mesud. Ti je më i ditur për qëllimet e tij sa Ebu Hanifja, sa Shafiu, sa Maliku dhe Imam Ahmedi. A të themi ky ashtu e tim, është ashtu e tim i pavend, kështu që muslimani nuk e feston ditëlindjen. Muslimani nuk e feston ditëlindjen. Po mirë, lind pyetja, nëse dikush prej shtëpisë e feston ditëlindjen, që do të thotë ka gatuar, ka bërë etj etj dhe ka sjell, domethënë aty në shtëpi ka ushqim, a lejohet që unë të hapri këtyn ushqime? Themi lejohet me hëngër për këtyn ushqimeve. Po me i kusht, që mos tjetë diçka që është specifik, ushqim specifik, ose gatim specifik i kësaj feste. Nëse është diçka që është e kësaj feste që dihet pak të nuk është festa, është bërë si simboli kësaj feste, themi nuk ka problem, patate, djathin, e ku dëgjon që mund kjetët, s'ka problem. Nëse është bërë simbolike festës që është torta me qiri, zbëmë, sepse është bërë simbolik. Edhe mundësisht ato qirit kënë numërën e viteve. A sa vjeç është personi, aqë qirila. Ta një kështë në zhjithë punën. Se unë përmenoj që përshëmë, dikush ka jetu 70 vjetë. Kështë e qiri përshëmë që ledzojt e 80 aty. Fot 80 aty. Pra, mbalat, ideja kush është? Ideja është që ne nuk e festojnë dhe nuk e hamë gatimet specifike të kësaj feste. Nërsa gjërat e tjera që nuk janë specifik, atëherë nuk ka asnjë problem. Allahu xhalla xhelaluhu në surën Al-Ahqaf thotë: Hatta idha balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. E kur besimtari arrin moshën 40 vjeçare, ka përcaktuar. Dhe kur besimtari arrin moshën 40 vjeçare, thot: O Zot, o Allah, ma mundëso që t'jem falëndërues i mirësive të tua. Më bëj mua, o Zot, që t'jem falëndërues i mirësive të tua. Mirësive që më ke dhonë mua, mirësive që i ke dhonë prindërve të mi. O Zot, ma mundëso që t'jem dhe për mirë. O Zot, më regulo mua dhe më regulo pasarësit e mi. Pa më regulo me kuptimin mi udhëzo, mi drejton islam. Inni tubtu ilejk, o Zot, unë pendohem të këti. U e hinë një minë lë muslimin dhe unë jam për besimtarëve. Zotë i këta e ka thonë, kur besimtarëve më është 20 vjetë, e bëngë të dua. Dhe pytja cila është? Kur është 20, nuk ka thonë, kur të më është 1 vjetë, bëngë të dua, kur të bëshë më është 5 vjetë, bëngë të dua. Kur më është 20 vjetë, një ju bëngë të dua. Eh?
sepse njeriu në moshën 40 vjeçare konsiderohet a? Kur bëhet 40, të hapim përgjigjen. Atëherë, ideja e kësaj lutje dhe duaje që është përmendur në ajet kuranor është se njeriu kur mbush moshën 40 vjeçare ka pjekuri tjetër, ka koncept tjetër, ka fillu të thyhet. Apo jo, 40 është, kështu që fillon numërimi në rënje. Kështu që njeriu ka konceptin tjetër dhe perceptin tjetër, për këtë arsye dhe orientohet pra besimtari që ta bëj këtë dua si një lloj rifreskimi dhe si një lloj pendimi i 40 së parë, e të zej sa të zej nga 40 që e dytë. Po nëse e zënë 40 që e dytë, a bëhet më kjo dua dhe lutje? Jo, nuk bëhet, sepse Zotë i thotë kur të mushit 40.